Drama e mirë e emigrantëve që zbarkojnë në brigjet italiane tashmë është kthyer në dram për vetë autoritetet. Prefektët që merren me shpërndarjen e tyre sipas territorit hasin kundërshti nga krerët e bashkive të qyteteve të ndryshme. Ata akuzojnë qeverinë se i kalon vetëm në këtë punë të vështirë të menaxhimit të refugjatëve dhe strehimit të tyre. Çështja e emigrantëve në Itali komplikohet çdo ditë më shumë. Shpesh jemi mësuar të shohim vetëm këto imazhe, njerëz të lodhur që zbresin nga ato barka pas një udhëtimi të gjatë të pasigurt në brigjet jugore të Italisë, pjesa më e madhe vjen nga Afrika dhe vendet në konflikt si Siria e Iraku dhe Italia është porta e parajsës.